the silver ray on that day. Make me stay to the moon and back away. Fill the darkness with a bit of gray to my bay. Oh, let's wait. Oh, it's Toby. How you turn it around? I can seem to find a way to hunt you down. What's the matter, lady? Why you're acting crazy? I can't make it alright. I can't make it alright. Gotta turn the tab around. Gotta make you feel right. Gotta clean your dirty ground to fit you in style. I can be your lady, but let's stop this crazy. I can deal with the fight. I can deal with the fight. Μίρσε, μην είναι κανάλι team. Ούνια με Λεάννα, σοτ, φιλόιν vlog μας. Vlog μας νούμερ 9, νούμερο είναι σοτ. Για μισό με λούμ το πρώτο τέτοια. Εδε, σοτ. Μπήλουμε δε 9 βίτ τα πλότ να YouTube. Κασού και για ακόμα με λούμ το πρώτο. Νουκ μούντε με ακόμα τα μπεσόι. Nuk mundem akoma ta besoj që vitin e kaluar un fillova YouTube-in me vlog mas, që është diçka për mua absurde tani që e mendoj, se as nuk dija të bëj editim, as nuk dija të flas në kamera, as nuk dija asgjë. Po thjesht fillova dhe bëra çdo ditë video, diçka që tani që e mendoj më ndihmovi shumë, por nga ana tjetër ishte shumë e vështirë. Po dëgjoni disa zëra. Okej, okay, nuk jam vetë siç mundeni ta kuptoni. Sot erdha këtu, jam e zbukuruar, jam me fustanin tim, jam e lëhur me buskuç të kuqe që të pak në klimë e Krishtlindjeve, sepse do zbukurojmë pemën. Do ta ngrejmë një herë, pastaj ta zbukurojmë. Por nuk jam vetë. Kam ndihmësit e mi. Hajde Bruno. Përshëndetje. Gëzuar për një vit YouTube. Very good. Shumë very good. Hajde Nadia. Nadia me Rainën vim bashk. Gëzuar. Ka ngjelur edhe një tani që po fshihet, po... Tara! Edhe Manueli këtu. Gëzuar vit në ri. Nuk e erdhë vit në ri, po okej. Gëzuar kanalin. Rosh. Gëzuar. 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 It's beginning to look a lot like Christmas everywhere I go. Gëzuar. Gëzuar. Çfarë po pin? Pi Fanta. Like Christmas. Umurime për ty. Umurime për ty. Umurime për ty. Umurime për ty. Prisni të bëj një dëshirë. Bëj një dëshirë, Lan. Mendo një dëshirë. Ju bëj. A, ti zë më. Po da me, tu. Nuk e di ku do t'a vëmë. Nuk e di ku prisni e të në majtë, da? Por më duke që nga nga këtej do t'a vëmë. E kemi shuar në ndej që t'a vëmë këtej në duket. Qa tham? Jo, tham. Tu. Këtu. Ku? Tham. Këtu! Kështë të më shumë mundi e Brunos do dalin në fond. Ashtë dhe e re parë që festojmë Krishtlindjet të shpinë e re. Të shpinë e re, nuk kemi ku da vema pemë. Sepse të shpinë e vjetër kishim atje një cep në salon, që ishte gjithmonë bosh, ose kishim dhe një tavolin që e hiqnim në periudën e Krishtlindjeve. Në këtë shpi nuk kemi ban. Është më e vogël, salloni është më mbyllur, kështu që tham, do ta shojmë tavolinën që kemi këtu mandi, e kemi çuar direkt te dera. Tani okay, nuk do duket bukur, por të paktën do kemi pemë. Se më tha mami, unë them të mos zbukurojmë pemës si vjet. I thash, nuk bëhet fjalë, do ta zbukurojmë. E keni kuptuar se funksionon, se unë nuk i di mirë këtë. Kjo është edhe gjitha me borë kjo pema që kemi marrë, edhe bëjt gjithmonë shpia keq fare. Për mendimin tim do ishte mirë përveç pemës të tregonim edhe shapkat që kemi veshur. Po, hajde një të tregojmë shapkat. Duken, në ngrim këmbë. Shapka e Leana. Shapka e Ine. Hajde, rada jo. Shapka, shapka e Rainës. Bruno, tregoj shapka në të. Oh, shapka. Në kam kros. Nadia. Nga jam tuk me të bukrat. Po hëllajnë. Nadia ka me të bukrat. Nadia pitaj. Nadia ka me të bukrat. Manueli nuk e dim ku është, është zhdukur diku në shtëpi, nuk e dim neve ku është. Manueli po vjen hapa dollapa se është i vogël. Çfarë do të? Ah, ju lumë që nduhet të ustallim. Po ustallar, më fal. Ne do të hapim. I thash mamit që do pastroj unë mbas zbukurimeve. Tani ngjecë vetes. Ne.
Unë do ikë sa kam punë. Po të kisha ndihmuar vallai. Megjithçka. U Emanueli. Emanueli. Po ku paske qenë mo? Po e vajta sa mbilisht edhe. Ti? Mbilisht mbilisht. Oh, u lodha. Ja edhe kameramanin mbrapa këto skenave të bukur. Unë jam ajo, po nuk kanë filluar akoma skenat. Do të na japësh një uri. It's Christmas. Eh? Merry Christmas. Merry Christmas. I am Merry Christmas. Merry Christmas. It's present. Merry Christmas. I am Merry Christmas. Squirrelly. It's beginning to look a lot like Christmas. Unë këtë pejman, më bëjë mandë më të madhë, më të gjatë, më të... Nuk e ti. Kështë të gjatë? Tani më duket shumë e vogër. Ti një vitë se ke parë, parë, në daj. Kam një vitë që nuk e kam parë. Je zgjatur me Elana, je bërgota femër, urrite. Edhe mama, ka që vogël ishte kjo pema gjithmonë? Unë pëse më bëjë mandë më të madhë? Se ke qenë më e shkurtë. Kara ishte lartër, kjo kara ishte. A vërtet? Do ta vëmë dia ta mbi këtë të zezën. Meqë thash unë që pema nuk është shumë e gjatë, mami solli këtë kutin këtu që kishim, që e mbajti mami normalisht në shtëpi. Ti mund të hedhësh. E. Nor në trur çfarë mundi bën? Nuk e fule dhe ja erdhi ora që duhet. Po do ta kenë po thënë pak për jashtëqet. Ti pse nuk i thua për jashtëqet? Po i kanë thënë ishin termë. Po jo, më vjen keq se kjo do t'ja si banami, banami. E. Edhe ato që i hedhin. Tani që bleu ato, më thot tani këto jashtëqet janë të bukura, se të më dhaja. Do dendro. Këto jashtë të këmijë, të sotë, shuja! Bufa janë, që dojnë që të jashtë të këtë, tani që bleu, tani më thotë s'kam jashtë të këto. Po, bo, filluan bashkë. Shuja në fundet a e ditë, këta kjeta e ditë, po thoi kësaj bashkë të stirë stërë. Kisha unë fëmi si kjo, kisha dhe një shpulturinë. O, tani duke të dhe, opa, opa, ma, do bje, ba, ropë shpër kapit që në sole. Ti hapim pak njerë, që nuk janë... Mirë të hapur ato. Mirë të hapur. Po duket që nuk janë akoma të hapur, po nuk e dim, duket është edhe ideja ime që i kam pak ato dhe mangime që duhet të jenë ashtu si që kam unë të trurin. Por do fillojmë të bëjmë dritat. Dritat duhet t'i provojmë njerë, okej, punojmë këto. Kjo të ngjyrës? E verë, po, po, të treja, unë e dua temën time të ndryqoj të shikosh nga palati tjetër. Ure? A të dua, okej. Po, do, të treja duhet të politikësh. Po, do të avim pasaj, priti bëm këto njerë, po, nuk e di, fillon nga poshtë apo nga lartë? Fillon nga mezi. Nga mezi jo. Hajde li të këndoj një këndë tradicionale. Kemi... Jo sëri, Leni. Kemi këndë tradicionale për Krishtlindje. Kemi. Kush është? Dale, dale! Dale, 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 dale! Jo, të manë që... Sa jam i gëzuar... Nuk i dini! Që është kjo që po këndo? Ua, po ku keni jetuar ju ma? Neve kemi jetuar... Afrikë. Në Afrikë ti. Apo të Afrikë. Pusha edhe male... Bitiri do të nagji... Me kënga dhe vale. O, dhe një babi ti. Po është kjo kënga nuk existo. Po kështë kënë e baba që e është në baba. Falimitiri, do t'i më nderove. Po të një këngë të themo, në nuk po më vjenë një tjetër. Mos në të motë të alari, se si do mësojnë, si do bëjnë hamën dhe jetë. O të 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 një mos në të moma, lari. Pra do vi të aprish? Të bëjnë të zonë. Zonë zotit e vetë. Po në la, pastaj, do vidu në thot, e ke bërë keshë dhe do të bëjmë prapë nga fillimi vetë, ka shu që më mirë të bëjmë bëjmë. Që shosë, ato nuk e bënë ajo. E bënë ti të jo. E bënë, si se bënë. E bënë, e bënë. Jana e gjibiti. Ta e tenje, tjetër. Ja, e kam në hirdy shumë. E mi. Sa jam i gëzuar. Edhe unë si qdo fëmi, pras për ta festuar, bora së bardit e përtej, fusha edhe male, i tiri do të nagjej me këngën e vare. Bravo, bravo! Mani, një shtuka. Telefoni. Iku Nadia, na mos i ka ko, ma prit, se nuk arrita të t'ka. Ike? Ciao! Punë të mbar, Nadia. Nadia ka pun, Iku, kështu që neve bashdoj. Ne pa punën. Ne pa punën. Po. Mos e thuaj me atë fjalë se parazitë. Nuk ke, ma ka të gjithë punonin. Ja, unë nuk jam parazitë. Asnjë nuk është parazitë, shaka.
U plika, u në plika në sinë. Gëzuar viti në ri. Gëzuar kishlindje. Merry Christmas! It's Chrisley! Happy Crisis! It's Christmas! Tu me Brunon! Erdi ora, tani që e vim pëjmën të zbukurojnë, kështu që kemi këto topat këtu, që janë të gjitha gold edhe të kuqen, sepse këte estetik kemi neve të pëmajon, e kemi këtu edhe shumë vite, por tani të rrim gjdo vit të ndrojmë topat nuk e shumë kolet, që janë të shtrenta. Dua tani që shikoni këtë videon, po keni zbukuror edhe juve pëmën tuaj, të më dërgoni foto në Instagram të shikoj, sepse më pëlqen shumë të shikoj pëmat edhe zbukurime edhe gjëra për kryshlindje në përgjithsi. Duhet të shikoj edhe unë si i keni bërë juve shpit tuaja. Më thoni po doni të bëjmë edhe video, të komentojmë pema tuaja. Për shumë pema e punës time. Pema të puna ime është dekoruar vetë nga gocat e punës. Una nuk isha atë ditë. Mungoja, por që ja më kanë bënë. Bruna që thonë ju është djallë për shtëpi. Bërtet. Besoj se luma jo gocë që do e marrë. Fakte shokodra. Sepse ja shikoni si po e zbukuron pejmen. Edhe unë që se kam zbukuruar, Bruno do marrë. A, Bruno, shif. Do ta bëj. Gold të kuqe, gold të kuqe. Pasaj nga poshtë. Po thejë po bëj, unë jam para. Ti e para, o të quno. Ketula unë lodhe edhe po them të bëj një pushim. E, shikoj, shikoj, duke, shumë. Shumë me shumë lindurie. Qatë bëjë? Mos lodhje që të shumë? Edhe këshumë lodhje po. Më duke si kur kur lodhje që të shumë. Po buaj edhe unur. Ma, do të vishë edhe ti të ndimosh pak të na thuash si ti vem. Ti dërish thjesht nga lartë. Edhe do na thuash vere këtu, vere atje. Atje në mes, atje. Po, atje. Jo, pak më lartë. Apo pak më poshtë, nuk jam e sigurt. Apo pak më lartë, më lartë. Atje mbase, atje mbase. Do një të kuqe me gold do. Lena, nuk do shumë me mami, në një drejtim, për shembull. Prit, prit, Bruno, që të vi mami tani të na mësoj. Sa vjeta është aritmetik, olimpije, thosht ai në trendor. Sa më vjeta është aritmetik, të ndesum për të një të tua. Më meri këto, për shembull. Bure një këtu, tani me ndoj një resht tjetër këtu, sa, dy, këto, këtu. Pastaj në mes e këtyre, prap një tjetër resht këtu më poshtë, do me tërë mendoj, një resht këtu, një këtu, një këtu me këto. Në mes e këtyre dy reshtave që kema këto, verë këto të kuqet, ose verë këto, një resht. Shumë e thjesht. Do një të dyjave, do me tërë në kjo resht. Me rarë. Tani më nga trope pak, okej. O, dy gjopë, se Leana nuk ka që kapacitit sa kemi mesin. Vetëm të për gold, tu vetëm të kuqet, tu gold Po, kuqe, po. Ti është, mori një orientimi drejti? Një orientimi mori tani. Po, okej. Do shofim basaj kur të mbarën. Këture dyre, po ti me ndosh në reshta që është në kolaj. E di mi nëse do e prishe dobi, prako, bërë që të mos e brit me ndje. Unë e di shumë mirë që e prishe me reguloj unë pas. E di pse thras mamin. Unë e thras mamin sepse kam frik ti vea ashtu si që kam unë të mëndjejme. Se pas e do të më thotë mami kje vën gabim edhe do t'i bëj pram nga fillim. Shpaj ve gabini dhe kuturu edhe shikur një gjë kot pas e që smeret vesh as gjeti. Vetëm bukur zuket, po nejse ve. Ti pse cua foto një? Këtu, lëmëtorin ti me zëmë. Shifni, shifni një dashuri këtu, një dashuri shifni. Po. Po kemi një mëndje, përveç të një mëndje kemi edhe një shien, përgjësi, si në rrava se në fshu, edhe isha plotësisht, do thoja, të mbështesja plotësisht mendimin saj përket pëmës se ishte diçka shumë në bukur e shumë. Po, me atët aritmetikës me ato. Po, ishte shumë. Po, e vranë me ndje, kjo këtu, kjo këtu një nga një. Me reshtave, Put një, janë të mi si a thonë. Put një ndyrë gjoriri, në mes të dy dhe tjere. Në spasi një qitë, po, ku shë ti këto? Ajo është për në fund o vla. Nuk e di, do jem unë ajo që të shiojnë të gjithë në të vlog. Tani, jemi të gjithë që po japim energji që të bëhet kjo pema. Por që në fakt ajo që po jetë maksimumin e fejnë këtë si jam unë. Jeti. Sepse... Do shë duke nësi kur porri kotë, por nuk porri kotë. Kjo nuk është e vërtet. Kush të thot këtë gjë? Bravo, është, ta mbështes mendimin, më mos të zgjatë më shumë, se në gjithë e kuptuam që a do në të të shë e janë. Prapë kundra i vërë.
Ce-a cum, dragura? Eu tu eu, Bruno. Pa ce-a când îți fundoi un dame? Pa mă vin vetem lașe. E când doi ne lașe. Balu che te balu te moi, se moi te canarana. Manu sa che te lule, lule mo ce te pute, do ti voi va se par buja dita no ce do voi se nu se. Pa eu nu vin ia zion ca tom. Eu vedem, e pop-up din el. Una... Ti hajt mo! Unë nuk e di, jam nga Grekia. Neve me marrë telekom! Të zhjua, të zhjua, kisë, të zhjua! Kush ka po përtu? Flash pak buskuq? Ti mble pak buskuq. To janë shenja... Dashurie. Dashurie. Tani? Ato lunet të si po i va atyre? Lunet janë këto këtu, që janë gold edhe këto. Wow! Që do mësoj Bruno, asi do i bëri lule në... Kështu, je shumë e bukur. Akoma? Po një pem? Po një pem akoma? E di sa pun ka një pem? Duhet të mendosh tani në qa... Qa krau duhet të vash atë? E... Qa pozicione geometrik... Geometrik që na mëson mami tani. Ka erdhur ora të vem ylli, lartë e pema, që nuk jam unë. Unë në thjeshtë kam hypur të shkalla që të vetë këta këtu. Situata mbas pemës është kjo këtu. Kjo këtu. Kjo këtu. Rrëmuj shtëpia, por të paktën mua më pëlqen që e kemi të zbukuruar. Duhet të gjej vend edhe për këto, sa të gjej do ja u tregoj edhe juve. E sepse kemi edhe zbukurime të këtilla që janë që ti vëmë në shtëpi, jo për pemën. Ah, të vëmë edhe këto të dyja të fundit që na kanë ngelur. Edhe pema do jetë një mrekulli. Mano. Urdhro. Në çfarë situatie? Dëshpërimi. Po. Bruno. Urdhro. Në ç'a situatje? Shumë happy situatë. Shumë happy situatë. E më pëlqen që je i lumtur të paktën. I love Christmas. Merry Christmas. What do you want for Christmas? All I want for Christmas is you. Okay. Këtë tani e mblodhëm shpin, e reguluam të gjithën, i mblodhëm rrumujrat, që ishte bërë gjithë shpia me borë. Do ju sugjeroj tani që e kam provuar në këtë jetë, desha shumë të marrë një pemë me borë. Edhe morëm këtë pemën me borë, edhe tani them që gabim, që bëhet gjithë shpia gjithmonë e plot e borë, me plera, me gjera, kështu që nuk është shumë e rehatshme, është e bukur në sy ta shikosh, por nuk është shumë e rehatshme ta vesh, ta heqësh, ka shumë punë, shumë rrëmuj, por okay. Grupi i ku, që ka vajtur edhe vonë, neve mblodhëm si që i thash, edhe tani, po shpemës. E dini qa pura una. Dhuratën që i bëra unë vetës ti me si vjetë. Këtu përanda kemi... Tururu, tururu, kemi një advent kalendar. E ka marrë këta advent kalendar nga Lancome si vjetë. Thashe provoj diçka të re. Vitin e kaluar kisha marrë një advent kalendar nga Douglas. Douglas tani nuk e di si quhet edhe unë nuk i di shumë mirë këto gjërat. E kuptuat. Si vjetë pash këta këtu të Lancome-i. Edhe më pëlqevi shumë, paka shumë çmimet ishin një lloj në gjithë advent kalendars. E morë edhe me ulje se kishte Black Friday kur vajta ta marrë. Kështu që okay. Edhe është ta hapim bashk. Filluam njerës, filluam, shumë e lumtur jam. E gjithë shpia tani që është kështu e bukur, e ynë direkt në klim e Krishtlindjeve. Shifni se e bukur është. Ka këta këtu, edhe hapet kështu. Tuku tuku, tuku tuku. Wow, shumë e bukur është. Shumë e bukur është. Shifni sa bukur e kanë bërë. Si shpia vogël më duket. Edhe i ka edhe gjithë numra tani, kemi 25 ditë të hapim. Wow! Gjeni ku është njashi? Gjeni ku është njashi? Ja ku është njashi! Do hapim këta këtu sot. Një sekundë.
Ta hap të të tregoj edhe juve. Është kjo këtu. Tani do të më thoni juve ç'është. Nuk e di, do ta shohim bashkë. Ah! Besoj që duket tani, nuk jam edhe shumë e sigurt, besoj që e shikoni. Është një parfum në mini size normalisht, sepse gjithë advent calendars kanë mini sizes. Edhe është parfumi La Vie Belle. Një sekondë provoj. E rehatshme kjo, pse e vëm çantë edhe e kem me vete. Tani po do të parfumosesh pak kur je jashtë. Ah! Shumë mirë të mirë mban. Është pak e rënd, po më pëlqen. Ky parfumi më kujton mamin. Nuk e di pse. Më pëlqen ka, shumë e mirë është. Mua më kujton ty kjo parfumi. Thua të më mbaj mua dirë sa ka qertë mirë, parfum. Do filloj të prodhoj parfume. Ma! Në pas e të ngjason ai parfumi që ve ai gjash weekend, apo Diorin. Diorin më duke. Dosht. Po, ka që ishte unboxing jon për sot. Edhe unë të ku këtu do të mbyll këtë video, sepse duhet të shkoj të editoj. Edhe neve, nuk të shifemi javën tjetër. Do shifemi nesër njerës. Masin di është i për këta? Që fillua me vlog masin? Uhu! Lumëturi me këtë. Uhu! Më shë nuk të shikoj e, po më shikoj e në vlog mas. Krish lindje të mbara. Mua!